A e patë ç'ndodhi në Himarë, ku Beleri s'është. Ja mori mandatit Fred, Fred Belerit. Dhe, dhe u shkoi dhe u struk. Atë, aty ku thot Friedrich Nietzsche është strofa e fundit e horave. Përdor nacionalizmi. I çoi marrëdhëniet në thikën pikë, duke shkel kushtetutë, duke shkel ligje, duke shkel Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut. Dhe gjithë justifikimi se ky një grek do na bëhet, po ça do thuash ti se ky një grek do na bëhet? Po ky shtetas shqiptar, në qoftë se votojnë shqiptarët, do të marrë çdo post, çdo detyrë në Republikën e Shqipërisë. Ça do thuash ti me këte? Ku e ke gjetë ti këtë parim që shkon dhe i grabit mandatin atij të zgjedhur? Vetëm e vetëm se e dije që ai ato toka që ke plaçkit në Gjipe dhe të manastirit të Skutaras nuk do t'i dhe kurrë, se nuk janë tuat Edi Rama, se vetë ata tutë kanë lanë me dokumenta që kanë patur 45 dele, s'kanë patur as, as gjë tjetër, kanë qenë më të varfrit e asaj zone.